Companion TV Roast. Pare më rej, Albanian TV. Shumë e mërë originala. As mujtët me gjithë një mërë matë mira. Aj, ta shja ka njësa dhe me Miko Pew Challenge ata. Yo, Albanian TV. Kur keni mja njësë prop me lutë lojnat për fëmi. Get roasted, get roasted. Qa që një low quality, sa që njoni i lunë lojnat. E tjetëri i këshyra dhe i hanë thojt. Get roast! Get wrecked! Po më nohë unë i mu bëha PewDiePie i YouTube-it shqiptar, a? Po në fakt bëha unë i veç sem pepër i YouTube-it shqiptar. Yo, Albanian TV! Kur keni me lujtë gëta pesë, ej? Get roasted! Get roasted! Get wrecked! Get wrecked! Albanian TV. More like Game Coast TV. Ok, djema, mos e merë një këtë video afer më shkrive, afer zemrës, afer më shkrive, su konë thjesht hajgare. Jam shok me Albanian TV-n, po thjesht deshta me bo, me dramatizu, sa një në njët që ka bo PewDiePie me Jacksepticeye-n. Da thot, tak shumë tash ata kanë me bo mu rost. Su në mbojnë mu rost, se unë jam perfekto, daj. Hajde provoni, mbojnë një rost, hajde mbojnë një rost. A muni me mbojnë rost, zmuni. Bye bye, shim. Ok, djema, që është dha shkejt të konë veç për ajgar, eh? Do të thotë, mëse mërë një afer mushkënive, ok? Po, shpresoj që ka pëlqy kjo video, nësi ka pëlqy kjo video, mësar me bë like, komentarë me ndimin duaj për këtë video, dhe nësë më këni bëllë a subscribe. A di një shka me bë, shko një bëma një subscribe, o doj. Cësë më këni bëllë a subscribe, ha? O doj.